Are ka diçka themelisht gabim kur Zoti Basha para se kam nisur fjalën jepja për procedurë pastaj do ta kishe bërë përpara. Pra problemi I madh është kur vjen këtu me të vetmen citim që ke mësuar përmendesh që është Kanti, ndërkohë që unë ftoj të lexosh edhe Freudin edhe Jungun. Ta bëra ftesën që herën e parë. Sepse e bërë kaq I lexueshëm sa që me çdo fjali të gjitha kuptojnë se ku e ke hallin. E ke hallin ti te Partia Demokratike. Ke hall ti se sa demokrat mbledhun? Të ka marr malli ty? Të ka marr malli? Thuajem ka marr malli për Sali Berishën dhe për Ilir Metën. Thuaj të dëgjojnë të gjithë. Shko dhe ti në foltore, zotri. Ose fillo foltore në tëndë. Bëni tre këndëshin e Bermudës, edhe qani halët bashkë të tre në qofë se I keni të njëtat. Unë jam tu për të qarë halët e shqiptarve. As tuat, as Sali Berishës, as të Ilir Metës. As të atyre që ju rinë nga mbrapa ju. Okej? Okay? Kështu që ti të pak të ndil hapur. Mos u fshi. A do të aplotsojnë demokratët ty të dëshiren, në këthesh pas, ti eshe sigur që jo. Jo, s'kam për të aplotsuar. Mua do më kesh përbalë, jo Sali Berishën. Mua që të mundan 2011-ën. Dhe ta mbusha gropën Hajdin Sejdis, ta zhduka parfumin Hajdin Sejdia nga qendra Tiranës. Dhe aty doli pastaj që si ishte bashki, po ishte bankomat. Ti e di vetë ku u arratise tre javë me radhë, dërsa more vetën për të rikëthyër. E di dhunë, që ca miqë I ke ti, po ca miqë I kam dhunë. Kështu që në qofë se dukemi fort, është problemi jotë. I dobët s'kam qenë në njëherë. Unë po flasë me tonë civile dhe s'kam nevoj fare të të poshtroj, sepse ti poshtron vetën me mënyrën se si fletë këtu. Por faktet poshtrojnë dhe të nxjerrin gënjeshtarin, dështakun dhe kusarin që ka qenë gjithë jetën tënde në politikë. Ja ku I ke faktet. Merri këto, kërkoja tigrit të t'i jap. Shikoje, shikoje. Bashkimi Europian, fondi limit 15 milion euro, numri shkollave 22, fondi për një shkollë 681 euro. Fondi Shqiptari Zhvillimit, 34.223.000 euro, 25 shkolla, mesatarja 760.000 për shkollë. Bashkia Tiran, 10.721.000 euro, 8 shkolla, 1.320.000. Ske qatë sjarosh o tigër, por rira hatë aty. Qatë do sjarosh ti? Ti do manipulosh. Isha dhe kërë djekë gjithë ato që ke gjithë kësë zyra për arsit. Bashkia tjetër, 30 milion, prapë. 30 milion euro, 14 shkolla, 2 milion e 173.000 euro. Këto janë të vërtetat. Burimi, Partia Demokratike. U knaqet, dhe? Jo, jo, ej. Agjencia e prokurimit publik. Shiko si qeshin. Afroje, afroje pak. Afroje, jo si shta regjia e në fundit, kur thash afroje e largove. Afroje pak, zotë një ndëruar. Shiko si u zgërdi, kujtuan se ishin. E hëngrë, kujtuan se ishte pëndoja me vërte. APP, Agencia Prokurimit Publik. E? Do qeshni tani? Do qeshni? Ja ku e ke. Shifrat tuaja. Që ti si ledzon, se ti ledmesh me shifrat tjera, sigurisht. Që t'interesojnë ty këto? Që t'interesojnë këto? Okej? Borgjin ja ke shqiptarve. Provat I kenë familjet e gjdo shqiptarit goditur nga pandemia që paguan minimalisht 1 milion lek për të kuruar për shkak të shëndësis të ndëfalas. Shkon deri në 5.000 euro, zhyten borgje. I kenë shishtufin edhe në sharë në që mëse s'ke kohë me dalja shtirane.
I ke tek FMN-ja që të tha, kur po haja halvë në Egjipt, që ke numrin më të lartë vdekjeve për frymë. Këto janë faktet. Faktet i ke brenda. Në raporte, në shtëpitë e shqiptarëve, në taburinat e shqiptarëve, në xhepat e shqiptarëve. Dhe shkaktari e ti. Kështu që mos u kap kot pas trekëndshit të Bermudës, megjithëse e një nga brinjët e trekëndshit. Koha e trekëndshit të Bermudës ka marrë fund. Misioni im dhe i partisë më të bukur të lindjes është që mos të përsërisim gabimet e 92-shit, as 97-s, as 2009-s, dhe mos bëjmë asnjë kompromis me të keqen. Qoftë kjo për hir të zgjedhurit një presidenti, apo krijimit një koalicioni, apo të dhënies besimit një njeriu i cili nuk duhet të ishte as politik. Dhe në fakt, e kam dhënë pjesën time të fajit që e aty, po pjesën më të vogël, se pjesën tjetër e kanë dy brinjët e tjera të këndshit të Bermudës. Tani, salilari 1.81 miliard lek, alko impleksi, nipat e sandria bazit 306.4 milion, bami 639 milion, start teku 567 milion, geci 907 milion, manet të ci 1.33 miliard lek, ndërtim montim patos, inceneratorit firit 427.2 milion lek, alpstari kullë stadiumit 415 milion lek, fusha 334 milion lek. Këto janë klientët ku ndan paratë ti. Qarë, këto janë pra, leket e shqiptarve, ku i qoni. Këto janë, me që doje faktet. Këto janë faktet. Këto janë shifrat. Këto janë shifrat. Dhe, se sa qef i ke plerë ati, e të regove në fushat, kur mblodhi gjithë grupin parlamentar të inceneratorit Elbasanit. Ti që në fletë ne për pastrimin e Shqipërisë. Ti i vure flakën, Durësit, Kavajës, Firit, se harruam. Ti bërë mbledhjet veçanë me krye bashkiakët dhe thejti qka që as generali në Kairos guzon të thotë. Do ju shkri bashkitë, dhe, në qofë se spranonit firmosni që leket tuaja apo leket që ju japë me budget, ti qoni tek, si ka kjo, si janë dy kloda, klod mërtiri me klod zotën. Mirel, Mirel mërtiri me klod zotën. Mirel, më Mirel e kam, më s'ke mërë. Se da ty t'ka plas lufta. Kanë shku leket nga Tigri, ke Uria Hipi, dhe më duke që kanë dalë këtë Damjani. Kështu të pak të në thotë timësi. Ose për ndyshe keni lidhë në i misia, në i krushi, se i zete sa herë me avion brënda pak viteve. Nuk shpjegohet. Apo e në vëdë mujësilësit. Po që e në vëdë mujësilësit, nështë asë i kap spaku, i kap prokuroria Tiranës. Sigurisht, pas vetingut. Pra, që të themi gjërat shkoqur dhe qartë. Këtu ka një betej midis 30 viteve lumë të tranzicionit, ku pa diskutim maja lumit jeti, pa diskutim lumi nuk i takon vetëm një partije, kemi dhe në pjesën ton të lumit, por unë siguroj që atët pjesë ton të lumit që e ke peshkuar mirë, 8 vitet e shkuara, një pjesë e ke pasuruar, një pjesë e ke graduar, një pjesë e ke grepuar, e ke përdorur, e ke edhur kundër opozitës, e ke edhur kundër ndryshimit, kundër proceseve demokratike, që në fundit qëfar janë? Janë mënyra e një shoqërie për të zgjidhë mos marrëveshjet, pa kaluar në përplasje sociale. Atë pjesë të lumit, Partia Demokratike dhe unë jemi të vendosur të pastrojmë deri në fund. Sa do të subvencionosh ti, oligarkët dhe mediat e kapura për të kundërtën. Sakrificat demokratëve, në emër të shqiptarëve, nuk do të shkojë kot. Masakra zgjedhore 25 prillit nuk do të mbaj gjatë. Vendosmëria ime është e pakthyeshme. Trekëndshi i Bermudës i ka ditët e numruara. Kështu që jepini garet njëri tjetrit, sa të doni, por shpëtim nga jo për cilin keni hyrë në hak shqiptarëve, ti, i pari dhe mbi gjithë, nuk keni për të pasë. Gjërat kanë ndryshuar një herë e mirë.
një pas një brinjët e tërkëndshit Bermudës do të bien. Shqiptarve do t'ju hapet rruga e mbyllur 30 vite. 15 veta që kontrollojnë tranzicionin, politikën, ekonomin, median, do t'japin llogari, politikisht. Ndaj, sa i përket punës transparencës, me që ti pretendoke se nuk e din se çfarë bankomati ishte bërë Bashkia Tiranës kur ti ishe kryetar, dhe se sa dhëmbi kur e humbe bankomatin, me që ti pas ke harruar bandët dhe banditët me cilat e more tre herë bashkinë dhe u përpo që ta marrësh për herë të katër, me që pretendon që nuk i nje banditët me cilat bëre masakrën zgjedhore 25 prillit, me që pretendon se nuk ke pasurit pa justifikueshme të tua, të afërmve tu, apo të ortakëve tu, apo të bashkëpronarëve tu, në Tiranë, në Shqipëri dhe anë mban botës, me që pretendon të kundërtën dhe më thua mua, me ndohu mirë, me ndohu mirë, e di qke, bëu ti burë një herë, jetën tënde, edhe votoje vetingu në politikanëve. Ti marri me radhë. Dhe, ndryshe nga regulli i vjetër, mos ta fillojmë nga plaku, po ta fillojmë nga i riu. E bëju një pari vetingun, mos kime rakë. Gjithë komponentët e ti. Bëje ti i dyti, dhe pasaj gjithë tjerët në këtë salë, dhe gjithë politikanët, nga i parit e ki fundit. E ke fare thjeshtë, do t'ja apësh fund këti monologu që bën këtu, ku t'ka shteluar edhe mundësia për të mos përsëritur të njëtat figura letrare. Kje shumë thjeshtë, voto vetingun në politikë. Dhe lëri punë të demokratëve, se demokratët e kanë gjërat e qarta, dhe nuk ka gjë të shpëtoj ty nga vendosmëria tyre për të dhënë fund këtij regjimi me mua në krye. Procedurë, po, zoti Vasili. Po, zonjë kryetare, përju drejtohem ju në mënyrë drejtë për drejtë.